Mbretëresha vdiq, rroft mbreti, është një frazë që u dëgjua në Britaninë e Madhe pas ndarjes nga jeta të sundimtares më e gjatë mbretëreshës Elizabeth e dytë dhe që u jep forcë e besim njerëzve të vazhdojnë përpara. Por çfarë ndryshon me marrjen e fronit dhe kurorës nga mbreti Charles i tretë? E vërteta është se shumë çka nuk do të jetë më njësoj. Portretet e mbretëreshës, stemat, flamujt, vulat dhe pullat postare që u përdorën për 70 vite do të nisin të zvendësohen. Të gjitha 29 miliard monedat në qarkullim mbajnë kokën e mbretëreshës në to. Modeli i fundit daton nga 2015-a, kur sundimtarja ishte 88 vjeç dhe ishte monedha e 5 e prodhuar me portretin e saj. Fabrika mbretërore e prodhimit të parave nuk thot se kur do të nisë injektimi i monedhave me kokën e mbretit Charles i tretë, por mësohet se procesi i zëvendësimit të monedhave dhe kartmonedhave të mbretëreshës Elizabeth do të jetë gradual. Ndryshime do të ketë në pulla dhe kutit postare, që nga viti 1967 të gjitha pullat e lëshuara nga Royal Mail kanë paraqitur një siluet të stampuar të profilit anësor të mbretëreshës Elizabeth e dytë, por tani do të ndaloj prodhimi i pullave postare dhe do të nisë procesi krijimit të disa të rejave. Mbreti Charles i tretë është shfaqur në disa stampa më përpara, ndërsa dizajni i atyre të rejave nuk dihet ende. Gjithashtu Royal Mail do të duhet të ndryshoj inicialet e mbretëreshës Elizabeth e dytë në shumë prej kutive postare, në to do të vendosen ato të mbretit të ri. Ndryshime do të ketë edhe në ambalazhin e produkteve ushqimore dhe të tjera, nga kutitë e ketchupit, te paketimet e produkteve të mëngjesit, e deri te parfumet, britanikët mund të mos shohin më fjalët e stampuara, përzjedhur nga shkëlqësia e saj, mbretëresha. Kjo nënkupton që ato produkte kanë marrë vulën e garancisë mbretërore dhe kompania që i prodhon furnizon familjet mbretërore rregullisht. Deri më tani janë lëshuar 900 garanci të tilla për 800 firma. Kur një sundimtar ndërron jetë, kompania ka kohë deri në 2 vite për të ndaluar së përdoruri atë stamp garancie. Ndërkohë që edhe mbreti Charles i tretë ka vulat e tij të garancisë, disa prej të cilave janë aktualisht aktive. Nuk janë vetëm parat, pullat postare dhe garancitë në ushqime që do të duhet të përditësohen. Ndryshimet do të prekin edhe mjetet e identifikimit. Të gjitha pasaportat britanike që janë lëshuar janë në emër të shkëlqësisë së saj dhe ato janë ende të vlefshme për udhëtime, por pasaportat e reja do të duhet të përditësohen me shkrimet brenda tyre dhe kopertinën që do të mbajë vulën e shkëlqësisë së tij, mbretit Charles i tretë. Edhe policia e Anglisë dhe Walesit do duhet të ndryshojnë inicialet e mbretëreshës Elizabeth e dytë në helmetat e tyre dhe targat e automjeteve.